Mos e luni, mos e luni se më mos e luni tamam. Policia e shtetit në vend që të thotë njerëzve që të lirojnë. Ja, shikoje. Shikoje si ja kanë thy kamën. Shikoje si ja kanë thy kamën. Policia e shtetit, shtetit tonë, dhe që ta garantojë të drejtën për tubim. Është i mafjore dhe mani ju. Dhe që ta garantojë të drejtën për tubim. Po vjen i thy kamën protestuese. O ti, mos ma po mush. O vlla, qëto, o vlla, doktori, o doktori, o vlla. O vlla, doktori, o vlla. O doktori, o vlla. Vllezër, kjo qeveri po fut në sherr vllezërit me njëri tjetrin. Ne nuk kemi gjë kundër protestuesve. Ne jemi pro protestës kundër qeverisë Edi Ramës. Ne duam që kjo qeveri e korruptume të bi sa më shpejt, se përndryshe, kjo këmbë e thyme nuk ja ka borxh asnjë qeverie, nuk ja ka borxh as Edi Ramës, as Ministrisë Brendshme, as një ministrit korruptum. Ta që kamën e të? Jo, jo, jo. Ta që kamën? Jo, Kjo është aklete e jote. Po, po. No.